Kosova sot shënoi numrin më të lartë të rasteve të konfirmuara me COVID-19 që nga paraqitja e rasteve të para në mesin e muajit mars. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike konfirmoi të premten 767 raste të reja të prekurve nga koronavirusi dhe 8 viktima në 24 orët të fundit. Rastet e reja quajnë afër 27.000 numrin e përgjithshëm të prekurve, nga të cilët 784 kanë humbur jetën, ndërsa afër 17.000 janë shpallur të shëruar. Për të frenuar përhapjen e COVID-19, qeveria Kosovës miratoi sot një sër masash të cilat pritet të hyjnë në fuqi të premten. Masat sipas qeverisë së Kosovës janë në përputhje me shkallën e infektimeve në secilën komunë dhe kryesisht kanë të bëjnë me kufizimin e orarit të punës për bizneset dhe kufizimin e lirisë së lëvizjes për qytetarët. Sipas masave të reja, në komunat me rrezikshmëri të lartë me mbi 150 persona të infektuar për 100.000 banor, do të ndalohet çfarëdo lëvizje personave fizik jashtë shtëpive apo banesave të tyre nga ora 19 deri në orën 5 të mëngjesit. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha sot gjatë një vizite në klinikën infektive se situata me COVID-19 është shumë e rëndë. Kjo është situatë praktikisht luftës, duke u përballë çdo ditë me një rrezik të madh, me viktima. Unë shfrytëzoj rastin me gjithë nevojën që kemi për të rritë efikasitetin punë, për të përmisu shërbimin në qendrën klinike këtu dhe në përspitale regionale ndaj pacientëve, në nevojën që kemi për të pasë furnizim më të mirë me barna. Kryeministri Hoti tha se qeveria së bashku me personelin shëndetësor është angazhuar për të përballur me një val të ri infektimesh. Por tash në përballje praktikisht me valin e dytë, ne duhet të ngrisim nivelin e angazhimit në mënyrën që ta menaxhojmë sa më mirë këtë pandemi. Më vjen mirë që numri rasteve fatale spaku nuk është, spaku dje s'ka qenë shumë i lartë, krahasuar edhe me regionin dhe me gjërë, po menaxhohet pak më mirë. Drejtoresha e klinikës infektive, Lindita Ajaza i Berisha, tha se kjo klinik po përballet me numër të shtuar pacientësh që kërkojnë trajtim. Ne në klinikën infektive sot i kemi të spitalizuar rreth 106 pacientë. 60-70% e tyre zakonisht janë me oksigenoterapi dhe 6 pacienti kemi në respirator. Masat e reja kanë nxitur pakënaqësi të disa komunave dhe bizneseve të ndryshme, të cilat po bëjnë thirrje për mbështetje financiare për shkak të humbjeve pas mbylljes së tyre. Kryetari i komunës së Prishtinës Penda Ameti kundërshtoi siç tha mënyrën e vendosjes së kryeqytetit në zonën e rrezikshmërisë së lartë. Ai thot se këto masa e vështirësojnë situatën dhe nuk e ndihmojnë situatën me COVID-19, pasi që sipas tij mbyllja pa mbështetje ekonomike shkakton kosto të mëdha. Mbyllja e vendit dhe kufizimet për parandalimin e përhapjes së koronavirusit, sipas guvernatorit të Bankës Qendrore të Kosovës Fehmi Mehmeti, kanë ndikuar në rënjen ekonomike gjatë këtij viti. Parashikimet e Bankës Qendrore janë që ekonomia e Kosovës do të shënojë rënje 7.2%. Shkaktarët mbrapa rënjes ekonomike kryesisht lidhen me masat e ndërmuara për pengimin e shpërndarjes së pandemisë, të cilat ndikuan negativisht edhe në nivelin e konsumit, po edhe në nivelin e investimeve. Sipas Bankës Qendrore, dërgesat nga diaspora megjithatë kanë ndikuar në zbutjen e pasojave të rënjes së ekonomisë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.